Shqetësimet në Bruksel për mundësinë për shkallëzimit të tensioneve në Ballkanin Perëndimor janë serioze, thon burimet në selinë e Bashkimit Evropian dhe të NATO-s. Në këto dy organizata thon se për një kohë të gjatë kanë qenë të vetëdijshëm për tentimet e Rusisë që ta destabilizojë rajonin e Ballkanit Perëndimor, me qëllim që të pengojë stabilitetin afatgjatë dhe perspektivën euroatlantike të rajonit. Këto shqetësime gjatë kësaj jave i ka shprehur edhe Parlamenti Evropian në një rezolutë që miratoi për agresionin e Rusisë kundër Ukrainës. Deri më tani, sipas burimeve diplomatike në BE, Rusia ka investuar shumë në rajon në fushata të dezinformimit, sidomos në mediat në gjuhën serbe, por edhe në lidhje me organizatat politike në disa vende të Ballkanit Perëndimor. Po të njëjtat burime pohojnë se në Bruksel janë të vetëdijshëm për këto tentime dhe kanë ndërmarr masa për bashkëpunim me partnerët tanë në rajon. Në këto kontakte u kemi thënë të gjithë partnerëve që të jenë maksimalisht vigjilent dhe të mos bëjnë veprime të cilat mund të rrisin tensionet. Nga të gjithë partnerët kemi dëgjuar se ata janë të vetëdijshëm për rrethanat dhe do të bëjnë maksimumin për të mos lejuar për shkallëzimin e situatës, thot një burim diplomatik. Burimet në BE dhe NATO thonë se një dozë më e madhe shqetësimi ekziston për situatën në Bosnjë-Hercegovinë sesa në Kosovë, por edhe në rastin e Kosovës thonë se me kujdes po vëzhgojnë situatën e cila në këtë moment është e qetë. Para disa ditësh kur nisi agresioni i Rusisë kundër Ukrainës, në NATO siguruan se trupat e aleancës dhe të partnerëve që janë në misionin e KFOR-it në Kosovë do të vazhdojnë të kryejnë punën e tyre për të siguruar të gjithë qytetarët e Kosovës. Politika e NATO-s në Kosovë dhe në Ballkanin Perëndimor ka qenë konsistente gjatë gjithë kohës. Kjo është edhe tani. NATO mbetet tërsisht e përkushtuar që të vazhdojë të luajë rolin e saj në mbështetje të sigurisë afatgjate në Ballkanin Perëndimor, thot një zyrtar i NATO-s në pyetje nëse alianca do të rrisë praninë e saj në rajon për të parandaluar ndonjë destabilizim të mundshëm për shkak të luftës në Ukrainë. Misioni i NATO-s në Kosovë, KFOR, ka afër 4000 trupa të stacionuara. Numri më i madh i ushtarëve janë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Italia. Shqetësim për situatën në Bosnjë-Hercegovinë kanë shprehur edhe shefi NATO-s Jens Stoltenberg, tha shefi për politikë të jashtme të BE-s Josep Borrell. NATO në Bosnjë-Hercegovinë ka pranit të kufizuar ushtarake dhe ka një seli në Sarajevë që po ashtu ka detyra të kufizuara. Trupat e aleancës mbështesin forcat ushtarake në Bosnjë-Hercegovinë për reforma dhe modernizim, sipas prioriteteve të vendosura në Partneritetin për Paqe. Bosnjë-Hercegovina bën pjesë në programin e Partneritetit për Paqe të NATO-s dhe ka shprehur aspiratat që të bëhet antare, por ky proces nuk ka avancuar për shkak të problemeve të brendshme politike. Ndërkaq BE-ja ka në Bosnjë-Hercegovinë një mision ushtarak EUFOR, që është i gatshëm të ndihmojë në ruajtjen e stabilitetit në këtë shtet. Siç ka bërë të ditur përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri ose Borrell, EUFOR-i ka vendosur që të dërgojë në këtë shtet 500 trupa shtesë që deri më tani ishin në gjendje gatishmërie jashtë Bosnjë-Hercegovinës si forca rezervë. Për shkallëzimin e situatës ndërkombëtare të sigurisë ka potencial që të nxisë jo stabilitet në Bosnjë-Hercegovinë. Dërgimi i këtyre forcave është një mas parandaluese për të rritur stabilitetin e Bosnjë-Hercegovinës, thuaj në deklaratën e EUFOR-it kur u njoftua për dërgimin e trupave shtesë. Edhe pse situata në Bosnjë-Hercegovinë, shtet ku jetojnë 3 etni, bosnjakët, kroatët dhe serbët, si dhe raportet midis Kosovës dhe Serbisë, janë tema që aktualisht tërheqin vëmendjen më të madhe të Brukselit, shqetësime ka edhe për situatën në Maltë të Zi, edhe pse ky shtet është antar i NATO-s. BE-ja është në kontakt të vazhdueshëm edhe me përfaqësuesit diplomatik të vendeve të rajonit që janë në Bruksel. Nga ta, bloku evropian kërkon që të mbështesin sanksionet kundër Rusisë dhe Bielorusisë, si dhe qëndrimet e tjera të politikës së jashtme dhe sigurisë së Bashkimit Evropian. Burimet në BE thonë se mirëpresin mbështetjen e marrë nga të gjitha vendet e Ballkanit për sanksionet kundër Rusisë me përjashtim të Serbisë. Kjo e fundit ka refuzuar që të vendosë sanksione ndaj Moskës me të cilën ka raporte të ngushta. Por edhe në rastin e Serbisë, nga bloku evropian thonë se votimi i saj në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara për rezolutën që dënon agresionin rus ndaj Ukrainës është sinjal në drejtimin e duhur. Rajoni i Ballkanit ka vuajtur shumë në të kaluarën dhe besojmë se e dinë tepër mirë se çfarë tragjedie sjell lufta. Prandaj presim që rajoni të mbetet i qetë dhe stabil. E nga ana jonë ne do të bëjmë çmos që të ruhet stabiliteti, thot për Radion Europa e Lirë një diplomat i BE-s. Autoritetet në Kosovë kanë thënë se kanë ndërmarrë një sër masash të sigurisë pas shpërtimit të luftës në Ukrainë. Forcat e sigurisë së Kosovës së bashku me KFOR-in është thënë se janë të angazhuara në ruajtjen e sigurisë në gjithë territorin e Kosovës, e sidomos në veriun e banuar me shumicë serbe, ku gjendja e sigurisë është e brisht. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.